Në rregull, çka ki? Çka ki ti jo, e çfarë ngjyre ki? E kuqe. E kuqe, frika më e madhe se diçka që të bën të zemërohesh. Frika më e madhe normal që është familja, po diçka që kum pas ma shumë të friku ka në vitin e kalum ku mami e ka pas një operim zemër edhe jam tut shumë që ka me hup. Ok, a mirë sot? Po. E. Naj kush naj pyetje? Kom një pyetje. Po gjithë. Si shumë po përmenën prind, shyqyr Zot që i keni paçi me shëndet e me ymër, sa ju ka jep Zoti. Për ndryshe, ndoshta nuk ju vjen mërzi nëse ju them patetizëm, sepse familja o ma e shajta. Kështu që mundoni me jep diçka ma shumë. Masi janë veç na kanë mbledh këtu. Pa, ty ta thash, po si e vetmja që i them, fala Po çaj është, Se ka po, jam. po, Drilon, lutem bruna. Po, Oro ven, jo, lutem, veç thash. please. Nuk kena. Po tani kur të kryjmë. Kam oponent Po shumë këtu. për pyetje. Shembuj tjerë. Po. Shembull do të jo. Po, Po të lutem, o, të lutem për mes, të lutem për veç me ren, për veç me ren, veç mos përziem lëmsh. A ka naj kush? Okej, Drenusha.